protesta në Shqipëri mund të kthehet realisht me një parapregaditje politike për një grup të caktuar të cilët mund të shfaqen në brenda territorit shqiptar, brenda një kohe ta quajë të vjeshtës, por shihet shumë qartë që po bëhen parapregaditje politike që të ketë një grup të ri politik në brenda Republikës së Shqipërisë. Andaj modeli i protestës, i cili është i organizuar në Shqipëri, është tipik model i lëvizjes vetëvendosje në Kosovë. Andaj, e tërë kjo platformë, e tërë kjo strategjike e cila përdoren në protestë, unë për së afërmi, ne kemi përcjellë edhe lëvizjen vetëvendosje në Kosovë, domethënë është 100% një strukturë e organizuar mirë sa i përket destabilizimit të institucioneve publike në Shqipëri. Ju flisni për një grup të ri politik që po përgatitet për në vjesht të këndvështrimin dhe në analizën tuaj, ndërkohë flisni edhe për qarqe, pra të cilat janë të interesuara edhe që po veprojnë këtu. Çfarë kuptimi kanë këto të dyja? Pra, nëse ne flasim për grupim të ri, atëherë janë shqiptarët që po organizojnë me shqetësimet e tyre dhe ku qëndrojnë qarqet që janë pas kësaj proteste? Realisht, mbrapa kësaj proteste ka një mbështetje financiare, mirë të organizuar dhe të selektuar. Andaj, i vetmi segment që mund të financon këtë protestë në Shqipëri dhe të bërë një riorganizim të ri politik, unë e thëmë në përgjithësi që ka informacione që mund t'jenë nga lëvizja vetëvendosje në Kosovë, në qarqet e veta në diasporë. Andaj, elementi statik është që qeveria shqiptare të jetojë gjitha këto fondet e cilat vinë në territorin shqiptar dhe ta bëjnë ndalesë vendimarrëse, jo situatat ka lënë në eskalim, sepse modeli i protestit e cila po organizohet dhe e cila është vlerësuar nga ekspertët, është modeli i njëjtë kur lëvizja vetëvendosje para se të kalon si subjekt politik, e ka bërë si protesta dhe këto protesta çdo vetëm më tepër do të vinë dhe të ketë tensionime akoma më të fuqishme në brenda territorit shqiptar. Andaj, qeveria shqiptare është me një hendek shumë të madh. Ne e dim shumë saktë që do të kemi zgjedhje në vitin e ardhshëm, zgjedhje në nivelin lokal, andaj këtu janë para përgatitje që të kalon një parti politike. Kjo lëvizje shumë shpejt unë mendoj që do të kalon një subjekt politik dhe do të proklamohet ekipi i cili do udhëheq pjesën opozitare në ta quajë të kësaj protestës në Shqipëri. Ju thoni vetëvendosje, po them Albin Kurti. Çfarë interesi ka të paguaj para për të ngritur një strukturë këtu në Shqipëri politike për të riformatuar politikën shqiptare? Jo, realisht në Shqipëria dhe Kosova, siç e dim, në Partia Socialiste në Shqipëri, Partia Demokratike në Kosovë, me një fuqi të jashtëzakonshëm pa të përkrahur zotin Rama që të vijë në mbështet kundër Sali Berishës. Andaj, çështjet të Kosovës në aspekt në Shqipëri ndihen publikisht, kurse Partia Demokratike ka mbështetje lidhjen demokratike të Kosovës. Andaj, edhe ky subjekt, lëvizja vetëvendosje me një farë forme është në një lobim akoma më të fuqishëm se sa siç ka qenë PDK-ja dhe LDK-ja në aspekt me politikën shqiptare.